Kida po sjell bashkëpunimi me këngëtarin gjerman Samra. Këngëtarja shumë e dashur për publikun shqiptar, Kida do të vi shumë shpejt me një projekt të ri muzikor. Ajo do të bashkojë forcat me reperin gjerman Samra dhe na ka treguar shumë pak detaje nga projekti për bashkët që dyshja do të sjell një këngë shumë e sigurt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Po se dim çtitull do të mbaj dhe kur do ta ket datën e lançimit në rrjetet sociale, Kida na ka treguar lukun me videoklipin e ri, ku duket super seksi me flok dhe baluke, e veshur e gjitha me roz. Thank you.